është e rëndësishme ta mësoni shtrydhjen e qumshit nga gjinjë tuaj. Kjo mund të shmangë të mbushjen e gjinjëve, të zbuzë të gjinjët kur janë fryrë dhe gjithashtu ta bëj më të lehtë rrjedhjen e qumshit nga gjiri. Shtrydhja e gjinjëve bëhet e domosdoshme kur shfaqet fryrja e gjinjëve, nëse i porcilindri nuk arrin të thith mirë dhe fort ose nuk ushqehet shpesh. Pastaj, në pritje që fëmia të mësoj të thith. Kur thithkat e gjinjëve të nënës janë të sheshta ose të futura nga brenda. Kur fëmia nuk pozicionohet si duhet në gjinjë. Kur fëmia nuk koordinon mirë thithjet me gëlltitjet. Kur fëmia është i sëmur ose me peshë të vogël dhe jo në gjendje të thith. Pastaj, kur thithkat janë më të qara, të dhimshme ose kanë ndonjë problem tjetër. Gjithashtu, shtrydhja e gjinjëve bëhet e nevojshme para një gjiri të tendosur nga qumshti i bollshëm, duke ja bërë më të lehtë fëmijës kapjen e gjirit të zbutur nga shtrydhja. Apo kur nënës i duhet të dalë diku për disa orë, apo në rastet kur nëna kthehet në punë ose punon larg shtëpisë dhe dikush tjetër do ta ushqejë fëmijën dhe kështu me shtrydhjen e gjirit duhet të ruhet qumshti për fëmijën. Shtrydhja e qumshtit është e rëndësishme gjithashtu për të ruajtur furnizimin me qumshtin nënës kur ajo ndahet nga fëmija i saj për arsye të ndryshme. Po ashtu, shtrydhja mund të bëhet e nevojshme për të nxitur prodhimin më shumë të qumshtit kur furnizimi i nënës është i pakt. Shtrydhja e qumshtit të gjirit është një aftësi që mësohet dhe përvetësohet me praktikë. Me këtë video do të tregojmë se si të shtrydhet qumshti nga gjiri dhe si të ruhet në mënyrë të sigurt për më vonë. Shtrydhja e gjinjve mund të bëhet me anë të duarve, me anë të pompës së dorës apo me anë të pompës elektrike. Cilën do metodë që keni zgjedhur për të shtrydhur gjinjt, principi është i njëjtë. Në pak minuta, nga një rigji kaloni në gjirin tjetër dhe sërish ktheheni te gjiri i parë duke e përsëritur këtë teknik derisa qumshti të ndaloj ose të pikoj shumë pak. Për të ruajtur furnizimin me qumsht, nëna duhet të shtrydh sa më shumë që mundet dhe aq shpesh sa fëmia i saj do të ushqehej me gji sikur të thithte. Cilën do metodë që ju do të përdorni, sigurisht që më parë do të keni larë duart. Qelësi i qëllimit të nxjerrjes së qumshtit është nxitja e çlirimit të qumshtit. Për të ndihmuar që qumshti të rrjedhë, nëna duhet të ndihet e relaksuar si dhe e lidhur me fëmijën e saj. Sa më e relaksuar të jetë një nën, aq më lehtë do të rrjedhë qumshti i saj. Lëshimi i qumshtit mund shkaktohet duke masazhuar butësisht gjinjt më parë, duke parë ose dëgjuar fëmijën apo qoftë edhe duke nuhatur batanien ose veshin e fornjes. Si që thamë, përveç duarve të pastruara, para prakisht nëna duhet të ketë edhe një enë të pastër me një hapje të gjerë për shtrydhjen e qumshtit nga gjiri. Pasi tjeni ullur e qetë, mundësisht me një pije të ngrotë, do të filloni të masazhoni lehtësisht gjirin tuaj. Masazhin e gjinjve e kemi bërë në videon e mëparshme. Kjo mund të bëhet me të dy duart, me majat e gishtinimve, apo me grushtin e mbledhur dhe me nyjet e gishtinimve duke masazhuar gjinjt. Masazhin do ta bëjmë gjithmonë në të gjithë gjirin përreth thithkës dhe areolës, pa i bërë masazh areolës dhe thithkës. Tani do të vazhdojmë të flasim për shtrydhjen e gjirit me dorë. Do të stimuloni thithkën tuaj. Lehtësisht do të kapni thithkën mes dy gishtrinjve, sepse kjo do të nxitë lirimin e hormoneve të cilat nxitin prodhimin dhe daljen e qumshtit. Thjesht mendoni se thithka juaj është si rubineti i lavamanit, pra i qesmës. Sa herë që dëshironi të lëshoni ujin, ju duhet ta ktheni rubinetin. Është shumë e lehtë, pikrisht kështu. Stimuloni butësisht thithkën tuaj,
në këtë mënyrë, derisa lëkura e areolës suaj të rrudhet dhe do të shihni që shfaqen pikat e vogla si puqra rreth thithkes. Ato quhen gjendrat Montgomery, që është normale t'i shohësh. Thjesht stimulojini thithkat me kujdes. Shumë shkurt, 30 sekunda. Formoni një formë C, duke përdorur gishtin e madh dhe gishtin tregues, ashtu që do të vendosni gishtin tregues në pjesën e poshtme të gjirit, pra të areolës së thithkës, përgjatë kufirit, pra të zonës kafe, kurse gishti i madh mbi gjirin kundrejt gishtit tregues. Ju mund t'i ndjeni në prekje në lëkur edhe kanalet e qumshtit. Gishtrinë të tjerë ndihmojnë gjirin. Për të ditur si t'i vendosni dhe saktë dy gishtat e dorës me cilë do të bëni shtrydhjen, mund të përdorni edhe dorën tjetër, ashtu që të katër gishtrinë e dorës do t'i vendosni në këtë mënyrë rreth thithkës. Skajet e gishtrinëve të dorës tjetër, pra gishtit tregues dhe gishtit të madh, do të vendosen në skajt e gishtrinëve të dorës më parë të vendosur në gjirë. Sigurohuni që skajet e gishtrinëve të jenë duke formuar një vijë të drejtë me thithkën tuaj. Ju mund të përdorni një gisht përgjatë qendrës, përgjatë mesit që kalon drejt thithkës, përgjatë thithkës suaj, dhe do të testoni dhe të shikoni nëse majet e gishtrinëve që janë vendosur më parë janë në vendin e duhur. Sigurohuni që të mos kalojnë përgjatë gishtit ose të jenë shumë të larguar. Rregullojeni atë në vendin e duhur. Në hapin e tretë, duke mbajtur gishtrinë në të njëjtin vend në lëkurë, në gji, në formë të shkronjes C, do të filloni me shtrydhjen e qumshtit me dorë, duke e shtypur lehtësisht gjirin drejt murit të krahrorit. Dhe duke mbajtur këtë shtypje të lehtë, dora do të qëndrojë në atë pozicion me lëvizje vetëm me gishtat që e shtrydhin, pra me gishtin e madh dhe atë tregues, duke shtrydhur kanalet dhe jo duke shtrydhur thithkën. Pjesa tjetër e dorës nuk lëviz. Të keni kujdes të mos dëmtoni me gishtrin indet e ndjeshme të gjirit. Në anglisht, për hapat e gjithë kësaj teknike thuhet press, compress, release. Qumshti mund të pikoj mjaft ka dalë në fillim, duke qenë se është një aftësi që vjen me praktik. Kujdesuni që gishtat të mos rrëshqasin ose të tërhiqen në gji drejt thithkës, pasi kjo mund të lëndoj thithken dhe të shkaktoj dhimbje. Gjithashtu duhet të shmanget shtrëngimi ose tërhiqja e thithkës. Shtrydhja e qumshtit nuk duhet të dhembë. Nëse gishtat e dorës janë shumë afër thithkës, qumshti mund të mos rrjedhë përgjatë. Cisternat më të mëdha të qumshtit do të shtrydhen kur gishtat shtypin indin më të dendur të gjirit që është rreth areolës. Kur qumshti të ngadalësohet e pikoj, mund të lëvizni gishtat rreth areolës për të shtrydhur dhe zbrazur pjeset e tjera të gjirit. Ju mund të ndjeni se ku dhe kur gjoksi duket më i mbushur dhe t'i shtrydhni ato zona. Shikoni përpjekjet e nënave që përpiqen të shtrydhin gjirin dhe kur shtrydhin vetëm thithkën nuk do të vi qumsht. Por kur ajo shtyp gjirin drejt murit të krahrorit, ajo poliron nga indet qumshtin nga cisternat më të dendura të gjirit dhe kjo rezulton në rrjedhje më të madhe të qumshtit. Kur qumshti fillon të ngadalsoj të rjedhe me anë të gishtit rreth areolës, kontrollojmë gjirin nëse ka zona që duken më të forta apo më të mbushura. Do të ndjeni ato zona dhe do të filloni shtrydhjen në ato pjesë. Në hapin e katërt, sa po rjedhja nga një rigji të filloj të ngadalsohet, do të kaloni në gjirin tjetër dhe vazhdoni me shtrydhjen me dorë dhe në gjirin tjetër. Do të vazhdoni të shtrydhni me dorë çdo kënd të gjirit tuaj deri sa të mos shihni më qumsht që del. Kështu do të vazhdoni të alternoni anët deri sa rjedhja e qumshtit të jetë shumë ngadalt dhe e pakt. Do të vazhdoni të shtypni, të shtrydhni dhe lëshoni. Shtypni, shtrydhni dhe lëshoni. Mbani në mend se lëshimi i qumshtit do të ndodhë disa herë në çdo seancë,
Shtu që ju do të ndërroni anët disa herë në një seancë, derisa nuk shihni më qumsh të datë. Kështu të mbledhur nga pak dhe të përmbledhur, ju do të mbledhni më shumë qumsht. Ndonjëherë, nënat vazhdojnë ta shtrydhin gjirin më gjatë. E shtypin, e shtrydhin, por nuk e lëshojnë gjirin duke menduar që të dalë më shumë qumsht. Sepse nuk e shohin qumshtin që po dalë. Mbani në mend, mos e bëni këtë. Kompresimi, pra shtypja më e gjatë, shtrydhja më e gjatë, nuk ndihmon që qumshti juaj të dalë. Thjesht vazhdoni, shtypni, shtrydhni, lëshojeni. Shtypni, shtrydhni, lëshojeni në të njëjtin ritëm. Çfarë duam të bëjmë me gjithë këtë? Ne nuk po përpiqemi vetëm të shtrydhim qumshtin nga këtu dhe që të dalë, por ne po përpiqemi që ta bëjmë atë që duke e shtrydhur, do dërgojmë sinjale në trurin ton për të shkaktuar refleksin e qlirimit të qumshtit në anë të shtrydhjes, duke imituar thithjen të cilën do ta bënte fushnja. Shtypni, shtrydhni, lëshojeni. Shtypni, shtrydhni, lëshojeni. Këtë do ta bëni rreth 30 sekunda deri në 1 minutë dhe do të filloni të shihni qumshtin që del. Lirojeni nga shtypja që të mund të rimbushen kanalet dhe bëjeni sërish hapin e tretë. Një kujtim i fundit. Nëse po provoni shtrydhjen e kulloshtrës, e cila është qumshti i ditëve të para, ju duhet më shumë durim. Kulloshtra mund të jetë vërtet e trashë dhe ngjitse dhe nuk rrjedh kollaj. Pra, në vend që të shihni qumshtin që pikon ose derdhet, ju mund të shihni vetëm pika të vogla kur shtrydhni gjirin me dorë. Kjo nuk do të thotë që ju nuk keni mjaft qumsht. Kjo në fakt do të thotë që ju keni qumsht. Ju keni arin e lëngshëm. Sasia e kulloshtrës supozohet të jetë shumë e vogël dhe të vijë me pika. Dhe fjalë për fjalë, çdo pikë është numër. Mos u dekurajoni prej kësaj. Thjesht vazhdoni ta mbani fëmijën tuaj të kap gjirin, masazhoni gjirin dhe nëse është e nevojshme, shtrydheni atë. Pas disa ditësh, kur kulloshtra juaj kthehet në qumsht të përhershëm dhe të pjekur, edhe ju do të zotroni këto teknika. Ju premtoj, do të shihni më shumë qumsht.